edhe njerëzit tallë, e shikon ajo. Edhe njerëzit tallë që vin nga Italia për Pokanolin. Jap, e pa kështu të arreni popin një vërdej? Oh, po, po. Ha, me si të vija të hapë, ishi ti Facebook, si ka gjyri të aftoni dhe e? Shatë dhe, shatë dhe, hiko. Kje më shtetë. Jo, pa, po. Dhe shkesh më të tjera. Po, po, se ma, më rikon. Shiko. Nasa ka bo, shetë se punoj nga 30 vjetë punoj italisht, dhe vit vim pastrojmë kanalin që i tako të pastroj komuna. Na shpënzëm 200 euro mbitëve për pastroj kanalin, tu puna mbytën shpije. Kemi bëj investim, ma unë të da di qeveria ku ashtë. Ne nuk jemi kundër qeveris, po pas pastrojmë kanalin morim vetëm lekë kotë. Por shdo vit e pastroj. Kam lemru komunën, kam lemru thonë që aprish skavadori, se kemi na e ka shteti, du da di na taksat i paguim, për qashtu nuk vinë pastrojmë kanalin. 200 hera vetë pastro kanali, si vjetë s'kam pagu njëri se s'vje ku njëri të punoj. Ashtë kanali që e pastrojmë vetë. Nuk ka, nuk vinë, asë një s'vinë punojnë. Nuk ka probleme, po s'vinë asë një punëtorë, nuk ka dhe punëtorë jënë gjithë në kur betë si puna jënë që punojnë. Ne po nashkot domë në gjithë o shpia, kemi bëzë gjithë këtë investim, kur vje fundi për një kanal që i tako që verista. Kemi investu dhe vim vetëm vetë për mbrim badin, që sa do të vim bëm një 10 dit ose 20 dit që kemi pushime, vim duhet me pastru kanalin. Duhet me ndihmu shteti, se shteti nuk ka lek. Kam dërgu numrin, po s'u nxesh. Nuk ndodhin asnjë, nëse ndodhin këto zona, shteti është i gatshëm të paguajë çdo gjë. Po këtu vetëm në Shqipëri ndodhin këto zona. Është turp i madh. Ne vim për të investuar në Shqipëri, punim nga 30 vjet që punojmë në Itali, nuk do të harrojmë vendin tonë, por kjo është një fatkeqësi e madhe për gjithë shqiptarët. Po ikin të gjithë se nuk ka as shtet asnjë gjë. Jam mangu në komunë, i kam thonë çdo vit, do ta bëjmë sot, do ta bëjmë nesër. Nuk ka skavador, nëse s'ka skavador, çfarë bëjmë? Taksat i merrni. Punën nuk e bëjnë. Kanë ardhur dje, kanë punuar dhe kanë ikë me gjysë ore këtu e lënë pa bën fare. Sa e dinë se e thonë të vinë nga Italia ta bëjë. Është turp i më. Shkon komunë tonë ka qeveria. Ku është qeveria? Vetëm kur vinë vota, të ble vota, atë e vinë gjithë. Turp për gjithë ato. U bë thirrje regjistrimi mos kthehemi në Shqipëri me këtë shtet narkotësh, një shtet i korruptuar, turp të kenë që mos bëjnë kanalin. Gjithë taksat i paguajmë. Ki nuk është shtet, po shtet i korruptuar. Morë dhe në shpratoj se kujtës...